Grazie.
Thank you.
Ah, okay. Okay. Thank you.
Thank you.
government.
profesor, dërsa një profesor tjetër, në shkrimet e dyta, lekë me shtime e kanë dhejë që të qërë. Shkrimi i dytë i jepet ansamblit të vitis Kemal Kazizi për instrumentalin më të bukur, pra Kemal Kazizi i ti. Dëshmimi i dytë për kostumin më të bukur i jepet grupit Brita dhe Venit Shkup. Brita dhe Venit Shkup. Dëshmimi i dytë për vallën më të bukur i jepet Zeri i Lapuçës. E dyti me fyrë, pra zërë i papuqës. Shqiri dytë për kamen më të bukur një jetët të vinë kometa.